Dëshmorëve u kushtuan poezi. Ajdirin, e dua, e nuk dua zotë mbi mua. Të vrarët e 18 viteve më parë në fshatin Llanisht të Kaçanikut u kujtuan edhe me valle. Për t'i nderuar ata, homazhe pran lapidarit të dëshmorëve bën edhe zyrtar komunal nga Honi e Lezit e Kaçanikut. I pari i kësaj të fundit Besim Ilazi, babait të cilit, Qamili, komandant bardhi me 14 maj të vitit 1999, kishte rënë dëshmor, thotë se po punohet që amaneti i tyre të qohet në vend. Vetë pozita e shef, se ku ndi gjendim e sot, tregon se ushtarët e liris ishën të vendosë në gjdo cep të teritorit Kosovës, dhe vetë rani e këtyre tregon se lupta po zhvilloj në gjdo hon dhe po mërojë në gjdo hon. Falë sakrifice dhe trimëris e këtyre djemve, ne sot po egzojmë këtë liri që e kemi sot. E dikush tjetër baban e saj e mban mend vetëm nga tregimet e gjyshit. Jehuna Gjami në kohën ku mbeti pa njërin prind, ishte vetëm 2 vjeqe. Ka qenë luftari i mirë bashkë me nipin e ti, gjyshi ka qenë këtë prezent gjatë vrasjes tëne, po jo krejtë në gjarjen, se s'ka ndash më bëmu më ndikeq. Dhe pse në munges ti, unë prapë ndina krenare që janë vajza e ti, por prapë është një zbrastik. Të mirët e 18 viteve me pari shpalosi Hajrush Kurtaj, që tani është kryetari jo vëllës së kësa jane. Populata ka qenë këto që ja ka vështërsu shumë forcave të ushtrisë qendrore të Kosovës, edhe kur kemi parasysh armatimin e lehtë të ushtrisë qendrore të Kosovës, kurse të forcave serbe armatim të rëndë dhe të shumë në numër më të madh. Pas kësaj, homazhu bën edhe tek lapidari Qamili Lazit, komandant bardhit.